Na mungon të por tani e dim që është mirë dhe jemi më të qetë ndonë se thonë se ka humbur pesh. Pas sankcioneve perëndimore, dashura e Putinit, Alina Kabaeva u rishfaq në publik në një mbledhje të gjimnastëve të rinj në Soçi. Lajmin e ka dhënë gazeta Moskovsi Komsomolec, e cila i ka kushtuar një artikull të gjatë në cilin renditen vetëm cilësitë e ish gjimnastes, ndoshta për shkak të stresit emocional të akumuluar në këtë periudhë. Sigurisht, jo të lehtë as për një miliarder putinian, vet gazeta e Moskës u mahnit kur e pa atë më të dobët në krahasim me daljen e fundit publike pothuajse 2 muaj më parë. Është e habitshme për të shkruan gazeta duke u referuar rënies së dukshme në peshë. Gjatë vizitës së saj në një shkollë, ajo nxiti të gjithë djemtë e pranishëm që të mos dorëzohen por të arrijnë qëllimet. Askush në Rusi nuk guxon ta pyes për marrëdhënien e saj me presidentin rus për të shmangur telashet. Ajo u tha djemve të mos dorëzoheshin, por ajo dhe familja e saj duhej të dorëzoheshin ndaj sanksioneve. Si ndalimi i hyrjes në vendet e BE-s dhe ngrirja e aseteve. Jo vetëm ajo, por edhe gjyshja e Kabaevas, Ana Saceplina, u prek nga sanksionet. Sanksionet kanë goditur universin privat të Putinit në 360 gradë, i cili mbështetet në rrjetin e tij të anëtarëve të familjes, miqve të fëmijërisë dhe elitave të zgjedhura. Il Giornale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.